Për shëndetjen zënës të dashur, sot para jush do të prezentoj temen Ekwilibri Kimik, pra në lëndën e kimis nga unë Valentina Sopjani. Ekwilibri Kimik, pra njësijet për të cilin dhe të lasim së dështë Ekwilibri Kimik, shka kuptoj me reakcionet, pra që zhvillon uh, apo ndodhe në naturë, zhvillon vetëm në një drejtim dhe në fund, dhe quhen reakcionet të pa këthyeshme ose të pa prapsuara. Raktantët reagojnë me dizvete dhe formohen produktet e reakcionit. Reakcionet e tila pra zhvillohen deri në shpenzimin e plot të substancave reaguese apo raktantëve dhe formimit të produkteve. Reakcionet e pa prapsuara shënohen me shenjen e barazi ose me shigjet ku të regon drejtimin e zhvillimit të reakcionit kimikë. Si shembol, në kemi marë bashkëveprimin e hidrogenit dhe klorit, që klor, dhe formohet klorhidriku, ku gjatë reakcionën e kimike, raktant janë, pra, hidrogeni plus klori, ndërsa si produkt, kemi fituar, pra, dë acid klorhidrik. Pra, raktantit janë hidrogeni dhe klori, ndërsa produkti acidi klorhidrik. Shumica reakcioneve kimike janë të prap, prapsuara, sepse thot në sistem gjithmonë të, të kanë të praneshëm reaktantët dhe produktet të ati reakcioni. Në këtë rast, pra rrjet një gjendje kujdibrit dhe shpejtsia e kalimit të reaktantëve në produkt barazohet me shpejtsin e shëndrimit të produkteve në reaktant. Pra kemi dhe në karbonatin e kalciumit, që shpërbashkohet në oksid kalciumi plus dioksidi i karbonit, ku oksid kalciumit dhe dioksidi i karbonit janë pra reaktantët, ndërsa produkti që është fituar nga, nga këta reaktant është karbonati i kalciumit. Reaksionit e prapsuara, ose të këtyeshme, shënohën me shenjen me dy shigjeta në ka të kundërt. Pra shë gjitha e po parë shkon nga e majta në të djatë, tërsa shë gjitha e dytë nga e djata në të majtë. Një reakcion që përbën nga përzirja reaktantëve dhe produkteve, ku të gjitha përqëndrimet nuk ndryshojnë, thuhet së është një ekwiliber kimik. Ekwilibrimi, ekwilibrimi kimik mund të arrijen nga dy drejtimet dhe të regon se ekwilibri kimik nuk është në gjendje statike, mirë po është ekwiliber dinamikë. Numri molekulave të reaktantve që shëndrohen në njësi të kohës është i barabartë me numri në molekulave të produkteve që reagojnë me dizvete dhe shëndrohen në reaktant. Kemi paracit pra dioksidin azotit, gjendin filastare si e ka pas, po ashtu edhe si ka kalu tekoksidi i azotit dhe është përfitu dhe ma 2 dioksid azotu. Si dhe tyrë, kemi kërkesa e parë, pra është cilat reakcioni janë të prapsuara ose të këthueshme dhe cilat janë të pakthueshme ose të pa prapsuara. Dërsa kërkesa e dytë, shëna reakcionin e formimit të gazit jodhidrik dhe të rego se cilat reakcione u takon të, të prapsuara apo të pa prapsuara. Të dashër në kjo është e tëra sa i përket njësisë ekvilibrimi kimik. Mirë pofshëm.